Transportuesit privat me autobuset e tyre do të rikthehen përsëri nëpër udhkryqet kryesore të qytetit të Shkupit, duke i bllokuar disa nga rrugët më të frekuentuara. Bllokimi i kryeqytetit do të ndodhë pas ditëlindjes së Goce Dëllçevit, që do të shënohet në Shkup, pasi ata nuk dëshirojnë të krijojnë kaos në kryeqytet. Transportuesit privat sot protestuan para ndërmarrjes së qarkullimit publik, ata kërkojnë që t'ju kthehet borxhi afro 2 milion euro dhe të njëjtit gjithashtu kërkojnë takim me drejtorin e NQP-s. Kërkojmë dialog dhe zgjidhjen e problemit. Protesta është opsioni fundit, por në qoftë se nuk ka zgjidhje do të protestojmë duke bllokuar udhkryqet, por kjo do të ndodhë pas ditëlindjes së Goce Dëllçevit, që do të shënohet në Shkup. Kjo pasi nuk duam të shkaktojmë telashe në komunikacion. Transportuesit privat ka 3 muaj që kanë ndalur me punë për shkak borxhit, e kjo bëri që qyteti i Shkupit të ndërpret kontratën ndërsa 10 transportues mbetën pa punë. Kujtojmë se para disa muajve transportuesit privat në shenjë revolte bllokuan disa udhkryqe në qytet, duke krijuar rrëmuj, por të njëjtit i liruan rrugët pasi që drejtuan kërkesë me shkrim deri tek kryeministri Dimitar Kovacevski për t'u takuar dhe të gjejnë një zgjidhje. Edhe kjo nuk ndodhi, ndërsa kryetaria e qytetit të Shkupit Daniela Arsovska disa javë më parë e pyetur nga gazetarët për këtë çështje, ajo tha se qyteti i Shkupit nuk i ka borxh askujt.